Por nëse do flasim për një drejtësi efektive, drejtësia në aspektin historik nuk duhet të ketë çmim. Megjithatë, ne do duhet të shikojmë më së pari produktin dhe nuk mendoj që është mungesa e buxhetit, padyshim që drejtësia kërkon para, por nuk varet nga cilësia e karrikës, nga marka e makinës që përdoret, por nga sallatanetet e tjera infrastrukturore për të përmbushur një hetim serioz dhe mbi të gjitha për të çuar para drejtësisë dhe për ta dënuar një njeri të implikuar në krime. Unë mendoj që nuk mendoj që është thjesht çështje vettingu, por padyshim korrupsioni në sistemin e drejtësisë vazhdon të jetë gangrena më e madhe, e cila vazhdon të jetë pengesë për të finalizuar çdo lloj procesi hetimor edhe për çështje për cilat ne jemi duke folur, por bashkëpunimi mes strukturave është një komedi që nuk ka nevoj as për para dhe as për ligjit të tjera. Unë kam shkruar disa herë, kur kam parë se si në mënyrën më të paturpshme, krerët e dy institucioneve, Ministrisë Brendshme dhe Prokurorisë Përgjithshme, njoftonin mediat dhe bëhej lajm që prokurori i përgjithshëm dhe ministri i brendshëm nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi. Më fal, për çfarë duhet të nënshkruaj marrëveshje bashkëpunimi ministri i brendshëm me prokurorin? Ka ligj, nuk ka nevojë ligji për marrëveshje. Është nëse sikur thuash po bëjmë një marrëveshje që do zbatojmë ligjin. Ligji detyron prokurorin të bëjë këtë proces hetimor, ligji detyron policinë të bëjë këtë proces hetimor dhe aty ku konvergjojnë të vazhdojë bashkëpunimi. Nuk ka të bëjë kjo me dëshirën me vullnetin me vullnetin e njëri drejtues institucioni dhe tjetri. Marrëveshje drejtuesi doganave me këtë ministrisë brendshme, drejtuesi doganave me këtë tatime, tatimet me ministrin e brendshme, domthonë bëhen ca skena. Dhe më pas të gjithë e pranojnë që bëjmë marrëveshje, por në terren nuk funksionojnë. Më çlidhje katër është të bëjmë marrëveshje dy institucionet se do bashkëpunojnë, por ke për detyrë bashkëpunimin. Që kanë detyrim kushtetues bashkëpunimin dhe kanë thelbësor bashkëpunimin. Sot vazhdon në njëjtë histori, siç thoshte edhe Zoti Ibrahimi, që ky s'pranon dosja këtu, ky e la, ky se vazhdoi, ky nuk pranoi, ky refuzoi. Domethënë është çështje e zbatimit të ligjit, është shumë e thjeshtë. Prokurori i përgjithshëm dhe ministri i brendshëm mund mos takohen kurrë në jetën e tyre si dy funksionar. Dhe kjo nuk mund të ndikoj fare në vijimin e punës e këtyre dy institucioneve. Ka ligje që detyrojnë bashkëpunimin dhe nëse dikush refuzon bashkëpunimin, atëherë ka sankcione. Ska aty marrëveshje bashkëpunimi me vula, me kamera përpara, me transmetime dhe ka pardisen sikur çfarë po bëjnë. Po bëjnë marrëveshjen që ne duhet punojmë. Është merr, është një lloj komedie sa nuk arrin të perceptosh më çfarë shteti është, si funksionon, çfarë bën. Duket sikur thjesht tu jetojnë njerëzit vetëm për show.